Pushat, ti ndoqe të gjitha këto tani, bordin e të gjitha, që me ndonë ti? Por unë skuptova batonin, është pro bordit apo kunder? Me bordin ishë fundaj. Se tha bota iku për leshe tjetë. Kjo që kemi pra, ka rënë në kjo rend botror. Është ideja... Lezova para të sa ditësh një shkrim të batonit, që thoshte ku e patën fat që gjeniu Edi Rama e qoj aq lartë Shqiprin në këtë bord. Tani, po qese... Atëherë, Bushat, mos ke që interpreto, e para, kër e lezo shkrimin, citoj ashtu si është. Dhe unë e fjallën gjeni as vetës nuk ja tha me lembu dikuj tjetër. Unë e letësova me gjeni, se unë zbesoja se mund të shkruj njeri në këto treva një shkrim ashtu. E ta është për të tregoj qa është kepo. Deri sa kam lezu atletin që ka dërgu Trumpi, mune kam pas në dorë para se të shpallët. Dhe besoj që në Albanian Post e kam botuar pa në nshkrim dhe pa logo të White House. Dhe kër e kam lezuar letrën, e kam qenë i qartë se një vend i vogël si Shqipëria duhet ta pranoj me çdo kusht, parasysh se kemi të bëjmë me element sigurisë, kemi të bëjmë me elemente strategjike dhe nuk kemi të bëjmë me vlera demokratike. Dhe sot e kam bindje që një kryeminist dhe një president nuk guxon ta refuzojë. Ky që po tregon sot. Po cili është ai? Ky që po tregon sot nuk është ai shkrimi që sa genial ishte Edi Rama, ku e ka quar politika e tje jashme Shqiprin, një vënd i vogël... Sot menoj ashtu, sot menoj ashtu. Edhe sot menoj ashtu. Atere duhet t'jesh dhe pro këti bordit mirë, pra se në qofë se i quan një nder të madh që na u bën ne gjithë shqiptarve për mes Edi Ramës të përfaqësohemi në këtë bordin e ndoshta të vetmit gjeni më të madh që ka bota raport me Ramën, Donald Trumpit, atëherë po, je koherent, po nuk mund t'jesh dhe kundër bordit dhe për nderin që ne po na bëhet në këtë bord. Po unë thash, nëse je në emision, mos shkruaj në celular, për arsye se nuk më dëgjove sa thash. Unë thash, një vit më herët, para se më ardh Trump, do të më vinte keq të isha pjesëtari atij bordi. Parasysh se shiko për bomin. Pra ndaj se kuptova, po të them. Sot, kur paradigma e re, dhe me gjitha të që kam lexu, unë thash 35 vitet e mia lexim kanë vdek, se mi vrau një njeri që nuk më duhen ato, nuk më duhen. I bordi... Po, atëherë, qatë duhet ty? Atëherë, unë thëmë që në bord, jo që duhet tjetë Shqipëria, jo që duhet ta nënshkruaj, por urgjent ta nënshkruaj për arsye se s'ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër, ka rrugën e refuzimit. Është vërtet, po refuzimi ka kosto. Edhe unë nuk menoj që na jemi vend... Do me thënë, ti thua që Shqipëria duhet ta nënshkruaj se është vend i vogël i pafuqishëm. Por ti me bindjet e tua, me librat që ke vendosur mbrapa në sfond, pra intelektualisht, jo si... Jam kundër. Je kundër. Një vit më përpara. Një njeri që është kundër dhe i quan këtë një gjë jo të mirë, nuk mund të egzaltoj që shisa lartë na çoi Edi Rama, gjithë në shqiptarve na ngjiti në këtë bord. Më duket një nonsens që s'ka logjik që e ka, prandaj u habita nga këto që dëgjova sot. Nonsens është me jetu me dogma, edhe fakti që na kemi një realitet të ri politik. Një njeri i cili nuk ndjek rregulla dhe nuk respekton ato, nuk e bën një koncept kundër OKB-s dhe kundër vlerave të drejtësisë, ai po thotë që koncepti i drejtësisë ndërkombëtare nuk ekziston, ti duhet i përshtash vlerave. Dhe këtu është ajo që quhet pragmatizëm politik. Pjesa intelektuale e bisedojmë kafe ose në studio me duke hajde ta përdorim një fjalë, duke bërë masturbim intelektual se qa është e mira dhe e keqja. Ajo ka vdek Bushat. Dhe nëse
mendojmë se na intelektualisht mundemi me diskutu këtë, s'ka probleme. Por pjesa jote e të majtës edhe pjesa jame e liberal-demokrate mendoj se nuk ekziston. Dhe nëse nuk pajtohesh, atëherë e ke huq kohën dhe historinë që po vjen. Këto jam i sigurt, për arsye se kur e lexova statutin nuk mundisha me besu që dikush mundet me shkruaj një statut tillë për kombet dhe shtetet të cilat e kanë spakun të drejtë. E jo vetëm të jenë në shkruas. Dhe une tham as që tutje. Pra ti je intelektualisht i turpruar, kurse politikisht dhe edramisht i egzaltuar që ne jemi atje. E kuptova. Egzaltuar je ti që e ka pranu. Unë se egzaltohem për asgjë, po unë po them. Jo, shkronjat e tua tregonin egzaltim. Shkronjat e mia thojnë momenti historik për Shqipërinë që është pjesë e saj. Dhe nuk kam dilema fare aty. Po aq historik sa Lukashenko jemi, Baton. Po aq historik sa Lukashenko, po aq historik sa Zelenski. Po Zelenski mirë, po Putini, po Vjosa Osman. Të gjithë. E di qa do kisha dashur nga ty, që shkrimi që bëre për Edi Ramën, ta kishe bërë për Vjosa Osmanin kur morit njëjtën ftesë me të njëjtin tekst. Sa lart e ka çu leadershipi Vjosa Osmanit Kosovën në tryezën e të madhit Trump. Dhe këtu mbarova, nuk saktusht. Shumë lart me gjithë kritikat që kam une për mënyrën që bëhet politika e Vjosa Osmanit, mendoj që ka qenë nderuar për arsye se Kosova, ky bord, pjesën e atij bordi kanë qenë vendet që nuk e kanë njohur Kosova, janë disa prej tyre, janë 6-7, po duhet i përmend, janë pjesë e një tavoline ku Kosova është pjesë e tyre. Dhe politikisht, jo Kosova, personale Vjosa Osmanit që ka bërë një politik aq larg pamse sa e çoi Kosovën në këto lartësi. Pra atë po them, të njëjtin tekst copy-paste që bëre për Ramën me të njëjtën ftesë, sot duhet ta bësh për Vjosa Osmanin. Se si politika personale e saj, si në rastin e Ramës, e çoi Kosovën kaq lart në tryezën e Trumpit. Po, pajtohem. Jojmë tani të futim në bisedë. Mika, unë u të rojqa. U të rojqa. Po, jemi okej. Ka një shkrim ai Harry Fulci, i cili ka qenë edhe nga themeluesit e arsimit privat profesional në Shqipëri, por edhe ka qenë dhe shefi, kur filloi lufta e dytë botërore, dhe shefi CIA-s, domethënë për... Edhe CIA-n dhe shkollën që kemi bërë dhe ne sot.